Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Blerina dashur. Po, urdhra. Nuk më ke thirrur fare maestro. Po mendoj që kaloj tash e ka përcyer më atë fazë, domthonjë që nuk po dim si ta presim njëri tjetrin dhe atë ngërsh ku shpikin fjalë të tipit maestro për njerëz që nuk janë maestro. Maestro Blerina. Urdhra. Mora vesh për një frazë që ishte thënë diku në një spektakël televiziv. Tagmë, jo frazë. Dhe thash ti hapnim petët e atij lakrori. Hajde një herë. Mora vesh që një zotëri i quajtur Petja Gjej. Se ka dhe një problem të madh që ti i eviton disa programe të caktuara, nuk i sheh, bën zgjedhjen për mendimin tënd të shëndetshme dhe pastaj hap portale, do të informosh dhe dalin përpara lajme pa jo se nuk e të drejtë. Mm-hmm. Jo se nuk e të drejtë, por mendoj që këto programe më evitojnë mua. Pra nuk jam unë që nuk jam unë që evitoj programet, por janë ato që më evitojnë mua. Kështu që rasti konkret ishte një Goldi AG. AG. Flori duhet ta ketë ky, Goldi. Le ta thrasim. Është për këtyr, jo, duhet ketë, mendoj që mund të ketë një emër më ekzotik, tipit Abdurrahman ose diçka tjetër. Po, më ka bër Gold. Kujtun, unë mendoj që njeriu ka të drejtën të quhet ajo që do të quhet. Për shembull, nëse ti do të quhesh Pandemonium. Unë maestro do ta quaj. Atëherë maestro. Gjaja që më habiti është fraza e thënë edhe jo, e thënë një kanal, e thënë Klan tek Luana. Praktikisht e thënë në një nga kanalet më të mëdha të vendit dhe një nga programet argëtuese më të mëdha të atij kanali. Dhe fraza është në buz në publik puthem vetëm kafshët. Po do ta kenë shkëputur nga konteksti. Jo, nuk kanë shkëputur. Do ketë qenë ndonjë frazë. Hetova dhe me sa kuptova unë, qofshë e gabuar. Do të jetë në filozofi jeta. A mund të më drejtosh pak maestro? Po të ke qenë maestro. Pra nëse është se këtu nuk po na flet ndonjë orangutang i cili të flas, si më thën, për kafshët e tjera dhe për të barabartët e vet. Po na flet një person i species njerëzore dhe ne kemi kaluar, nuk e di, disa qindra mira vjet. Duke u puthur, duke u shkëputur, duke përpjekur që shkëputemi nga kafshët. Dhe nga ana shkencore kafshët nuk puthen në buzë njerë. Pra është komplet e kundët, a njerëzit puthen, kafshët nuk puthen. Po si pas ti, në rrugë, në buzë puthen vetëm kafshët. Tani pyetja ime për ty është kjo. Ma thuaj, do të të ndriçoj. Për kontekst mund të them që zotria këtë frazë ka thënë është në kuadër të lojës. Në kuadër të lojës, që ka një round me pyetje përgjigje të shpejta dhe gjëja e parë që ka ardhur në mend këtij, pra fraza e parë që ka ardhur në mend është kjo. Pra ka formuluar në këtë mënyrë. Pra pyetja pas kështë qënë, a do e puthje bashkëshorte në publik? Larg. Dhe kjo ka thënë nuk do e puthja grua në publik, se atë bëjnë vetëm kafshët. Fraza e saktë. Atëherë. Tani pyetja ime për ty është kjo. Po. Çfarë kriteresh dhe çfarë testesh inteligjence duhet kaloj njerëzit për të dalë në televizor? Jo, mas një. A ke këtë përshtypje, se kuptoj. Dhe pse e shtron pyetjen në këtë mënyrë? Se un kisha një ide kështu të vagël që ndoshta një test edhe i thjesht, por pjet një kafe me atë njeriu dhe ti kupton, ja vlen ku ta nxjerrim në TV. Ja vlen sepse ky nuk thotë dhe pra ky po na bën të flasim edhe për të. Po, fix. Ndoshta. Eksakt. Nuk është e hën, nuk është janar. Edhe un jam Blerina për Ballkam Kolon. Jemi bashkë edhe pak minuta në fakt, sepse është ora 19:00 e 18:00. Jo. Kusht ora më kolon? Pak a shumë aq është, po thuese. Temperaturën duat të diun, sa gradë është? Temperaturën vjen klojt ama të terometrës. 4 gradë në Tiran në këto momente që flasim. 4 gradë? Po, 4 gradë. Atere, jemi në segmentin... Jemi të kajo pjesa që na hynë qik dridhmat në Tiran, dhe më dhe. Kjo 4 gradë që për nejerë, si që është kjo minus kinesi. 4. Kam një kinesë këtu. Ha, që thotë? Kam një qytet kinesë që pas kanë regjistruar minus 53-in. Por nuk i shqetëson shumë sa shanë shqetëson ne, minus 4, do në plus 4, 0, ja. Kolo, duhet jetë ai qyteti kinez ku prodhohen prezervativat për Zimbabve.
se duhet të dish. Më informa pak, do më thënë të Zimbabwe, se unë gjithmonë kam evituar të përdorë prezervativ afrikan nga Afrika, mos... Bësh figur të keqe. para shqitëses. Ti që, tani që tecim hapas hapi, jemi në segmenti ku flasim për lajmet nga bota dhe për të parën herë janë më interesante se sa lajmet nga vendi. Kështu, Ministri Shëndetësisë Zimbabwe u ka bërë një kërkes... Manastir Liu i Zimbabwe, po. Zëvëndësi. Jo, ministri, në fakt. U ka bërë një kërkes prodhuesve të Kinës, nga ku furnizohet për prezervativ, duke qenë të pamundur vetë zimbabvianët që të prodhojnë prezervativa. Se janë shumë të zënë duke bërë seks, pra nuk do të gati dhe prezervativ, do të bëjnë seksin, pra kanë dhe njërën do bëjnë, o do prodhojnë prezervativet, o do bëjnë seks. Dhe i ka thënë, dy pika, ju lutëm, aman, ju a pacin bërës, bëjnë i pak më të mëdhe, se na morët frymë. A, sepse, dhe më thënë, kinezët i prodhojnë me përmasa... Standarte për Kinën. Për Kinën. Por ndoshta shta prodhojnë dhe në vënde kur thua ti që mund hynë qik në... hynë nga të ftohtit të shkretë. Shtu. Po teorikisht duhet bymeshin ndoshta ku shkojnë nuk në radhë. Nuk dua të hy fare në këtë diskutim, dua thjesht i bashkangjitem kërkesës së ministrit të shëndetësisë së Zimbabwes, sepse nuk dua ta lexoj më këtë lajm, që është përsëritur edhe një herë në 2013-ën, edhe një herë në 2018-ën dhe prapë. Pra, është një krim i përsëritur. Nuk e di domethënë. Dhe shëndetit të zimbabveanëve. Ose jepni, si quhen, këllëfin e çadrës, nuk e di. Po ka, ata në Zimbabwe po ishin më kreativ, nuk do shkonin deri në Kinë. Dhe unë i siguroj që si thua që ne fazdon e ke dëgjuar atë fjalin kur vjen diçka për shembull një mall nga jashtë dhe gjithë pretendojnë që është i falsifikuar, thonë pse ky bëhet në kutiu. Në Kinë pra. Jo, bëhet në Kavaj. Është gjithmonë ideja që në Kavaj ka disa don ka disa fabrika të mëdha kineze që prodhojnë gjithë to mallrat. Gjithë to mallrat që janë falsifikuar, pra që vijnë, por që nuk janë origjinale nga jashtë ushqimoret. Kështu që unë do sugjeroj Kavajën për pasi si nuk jeni sugjerimi i duhur, po. Si alternativ për prodhim, pra madhra është kineze, po me një cilësi më të mirë se origjinali që janë kineze. E qartë. Blerina, kam një prift këtu. Hë, që bënaj? Në lajmet nga bota që kolegu im Florence Zeradharim kanë zirë, kam një prift nga Michigani, i cili ka vdekur. Përkosisht, se si a bënë këta dojnë që vdesin përkosisht, unë nuk e di, është një sport që do doja ta mësoja dhe unë. Po ky ka vdekur thjesht përkohësisht. Po. Ka kaluar më tan. Aha. Ka parë ca gjëra. Po ka shumë si ky. Nuk është i vetmi. Unë në jetën e përditshme çkam përcjell nuk më janë kthyer më. Kështu që është një eksperiencë që nuk e kam pasur të mundshme. Po thuhet andaj ç'tregon prit. Jo, ky tregon, ky ka folur shumë gjëra. Dhe një nga pyetjet që kanë bërë, pra ky mendon që ka parë ferrin. Po. Dhe e kanë pyetur si është ky ferri. Tani pyetja ime është pse prifti ka vajtur në ferr, apo nuk është ky objekti i artikullit? Nuk e di mirë se pse ky pikërisht. Okay. Ose ka bërë një vizitë ku ti donte qefi. Atëherë, po do të ta citoj siç e ka thënë ky. Atëherë, ma thuaj. Shpirti im tha, la trupin fizik. Dhe mendoja që po shkonte lart. Se mendoja që kisha bërë kaq mirë në këtë botë, në këtë jetë. E kisha ndihmuar kaq shumë njerëz saqë dhe kisha marr vendime që mendoja që ishin shumë vendime të perëndishme. Pra, të nivelit të Zotit, pra të mirësisë së Zotit. Mirë po, ndryshe nga shprisja unë që shkoja lart, u shkova poshtë. Dhe ndër gjërat e bukura që patje, që janë këtu këto festa të partit, thuhet që ka parti dhe ky ka parë diçka të ngjashme. Një nga gjërat e bukura që ka ndodhur atje thotë është që ka dëgjuar dhe që ka mbajtur mend është lloji muzikës që dëgjoj. Hënjer. Dhe sipas ti në ferr dëgjohet thuaje. Dëgjohet Rihanna. Ose një nga format e torturës është kënga e Rihannës. Po s'më gjanda ai shkëç. Tash seri Rihanna për amerikanët, po nëse shkon një shqiptar mase si bën Rihannën mund i vën Luanën. Pra do ke gjetur një version lokal tani... muzikor për të torturuar njerëzit në e qartë. Në ferr dhe kënga më luajtur. Më luajtur në për diskotekat e ferrit. Please don't stop the music. Jo, nuk është ajo Chloe, se Chloe mendon që është pizza. Jo, është kënga Umbrella. Ah, po mirë, atë duam edhe ne.
e cila përsëritet në mënyrë të vazhdueshme. Pra që kur ka dal, ore, kjo Rihanna, mos shkon këta që kanë shkuar e kanë dëgjuar shikthyer dhe ka bër. Nuk e di. Lind një pyetje. Po ky prifti vazhdon dhe gëzon shëndet plot, ë? Jo vetëm të plot, por un do vija pik pyetje mbi shëndetin e tij sepse kjo gjithë historinë ka treguar në TikTok. Kështu që një prift me këtë lloj eksperiencë dhe që i flet TikTokut para se të shkojë dhe bëjë sapit me perëndin dhe t'i thotë që më fal, po. Pse më lëshova atje poshtë? Un nuk e di. Un po të isha do ta kisha hequr edhe frakun e si quhet, veshjen e priftit. Meqense nuk i pas ka shërbyer për të ngjitur në parajsë, domethënë që të gjithë stërmundimet e tij kanë qenë të kota dhe madje mbase edhe nuk ka ndihmuar askënd që mendon ose që ka menduar se ka ndihmuar. Unë do kërkoja që ky njeri të futet në The Voice. Ai ka ardhur momenti për të që të krijojë këngët e veta dhe shkojmë me repertorin e vet. Do ta hapim këtë vit Enkas. Atëherë un kam një lajm tjetër shumë interesant, Kolo, një burr në Bologna, të Italisë, ka bërë të gjëra. Ka bërë një si online, ka dashur të blej një palë këpuc modeste. E vetëm e gjë e bukur për shumë të tjerë. Tipike burrash, të bëhë që edhe këpucët duan, do donin t'i blinin. Dhe si ndodhe asë njërë. Këpuca është e vetëm e gjë që do më dhe në përvese posta. Foj për vete, Kolo. Ka shumë nga ta që porosisin online. Tani jo të gjithë kanë fatin që bashk me pakon e këpucëve tu vinë edhe 7 kile le temi drogra të ndryshme. A, i kanë ardhë dhe drogra me post. Exact. I provoj drogra si shto provon të këpucut? I provoj. Në fakt, a i njoftoj me njëherë policin, edhe i dorëzoj të gjitha, po unë jam duke menduar për atë njerëzin që kishte porositur drogën dhe i vajtën këpucët. Shqetësuese është. Do të marim pak erë nga jashtë tani. Po nga jashtë, po, do na fryj era e ngrohtë e Amerikës. E dashur Blerina? Maestro Blerina. Po, lutem. Kam një lajm për cilin nuk di se çfarë të mendoj. Domethënë, të mendoj mirë apo të mendoj keq? Ose shumë mirë. Kam tendencën që të mos mendoj dash mirë për këtë lajm. Dhe na duan njerëz kritik. Jo, është lajmi ka të bëjë me një publikim të Instatit. Un jam armiku më i madh i Instatit. Un mendoj që Instati është institucioni më i çuditshëm dhe un nuk i besoj asnjë lloj statistike të Instatit, për qenë sinqert. Dhe faji nuk është i tyre, mase faji është i gjithë Shqipërisë që ta bën pamundur që ti të besosh që ky shtet bazohet me statistika apo drejtohet bazuar apo menaxhohet bazuar me statistika. Dhe Instati pas ka nxjerr një ca të dhëna. Të cilat fliskan për një trend të ri. Që mendoj me Shqipëria është vendi më i mirë evropian për nomadët amerikan. Pra nomadët amerikan quhen, e kanë përkthyer në shqip. Janë këta që bredhin që marrin një laptop nën sqetull. Dhe me qënë se Amerika është qike shtrejnë, po themi, ose Londra është pak e shtrejnë, ose ku di unë, ka ca vënd që janë dhe shtrejnë, shkoj një vënd të lirë, për tjetuar më lirë. Ata mund të punojnë online, nuk janë detyruar të jenë fizikisht në vendin e punës, kështu që mund të zgjedhin një pik kudo në tokë, për të qëndruar, për tjetuar. Se të rinë në Vermontin e ftohtë ai, kur vjen e rinë në Sarandën e ngrohtë, vjen pyetja. Shumë mirë. Dhe pas ka një artikull të gjatë të publikuar nga Monitori, nga revista Monitor, që shpjegon këtë lloj trendi që me demek ne që kemi vendi i parë në Ballkan. Sa veta janë këta që kanë ardhur këtu? Po këtu thuhet ja prita gjej një çik se është një shifër që të rrënqet. Gjatë vitit 2022 në Shqipëri kishte pothuajse 3.6 milion qëndrime. Çfarë? Pra, milion? Sipas dhënave publikuar si nga Instat ashtu edhe nga Eurostat. Për këtë Eurostatin nuk them se nuk e njoh. Po nuk njoh institucion me euro brenda që mos mashtroj. Po këtë Instatin e njoh shumë mirë dhe nuk mund t'i besoj. Unë dua të di kush i ka marrë nga kush. Pra Eurostati nga Instati apo çështja është që fati i keq është që kushdo që vjen për të vizituar prindin e smur dhe vjen nga Amerika dhe mund të ketë pasaportë amerikane dhe vjen me një pasaportë amerikane sepse ashtu është numëruar. Këtu konsiderohet si qëndrues. E kuptoj. Po ka një numër caktuar ditësh. Sepse ndryshe pra nëse ne jemi 2 milion veta të ngelur këtu brenda, ne kanë kaluar 3.6 milion. Do kishim takuar ca më shumë njerëz në rrugë nga këta nomadët. Po, përveç familjarëve. Çështja është, a është kjo një gjë e mirë për Shqipërinë apo jo? Po e mirë është, Kolo, çdo gjë që na vjen nga jashtë. E mirë është. E para gjë e mirë është që këta do sjellin ca lek. Po. Nuk sjellin shumë lek,
sepse për këta po vinë për të kursyer. Po. Momentin që vinë për të kursyer, ti nuk mund sigurisht ai mund të marrë një makinë me qira dhe ose jo, marrë edhe autobusin nganjëherë për të shkuar në Himar, po themi. Po. Për një eksperiencë ndryshe. Mund të jetoj edhe me, ku diun, me një sleeping me një thes fjetje, ku diun. Po këto nuk janë parat mirëfillta që futen në Shqipëri. Ndërkohë që kur vin këta të huajt, tendenca që rriten të gjitha çmimet, për shembull, çmimet e apartamenteve me qira. Këta nuk e kanë rritur, domethënë? Jo, këta nuk e kanë rritur, por ky është gentrifikim. E kuptoj. Pra, ardhja e ca më të pasurve. E kuptoj. Pak a shumë kur ca të pasur shkojnë nga një lagje e pasur dhe ja vënë syrin, po themi një lagje të varfër që është kombinati. Thon kombinati është akoma një vend ku mund gjesh tokë, mund bëj një vit, mund bëj një sulen pasurit atje, në kombinat. E gentrifikojnë. Dhe ç'a ndodh? Rriten të gjitha çmimet në kombinat. Dhe kombinatet, kombinatet e vërtet themi kanë atë gjën, pastaj ngelen duke ngrënë kallam sheqeri. E njëjta gjë do ndodhte me shqiptarët nëse do kishim këtë lloj sulmi nga jashtë. Pra ardhe këtyre njerëzve që do rrisin disa çmimet që atyre nuk u bën shumë përshtypje. Por për ne të shkretët, edhe sikur me 100 me 200 të rritet ajo qiraja është një dram shumë e madhe. Un kam pasur një shoqe që nuk e dija që quhej nomade, si e tham, nomade digitale. Digitale. E cila kishte zgjedhur Tiranën për të jetuar sepse kishte shumë më pranë se ç'mund të kishte në, ku diun, New York, Romën, Parisin. Pa folur për këtë pasaj që vin në Shqipëri për të qëndruar lirë dhe për të mos harxhuar asgjë. Lisboa. Dhe ato çikat e lekëve që kanë ruajtur shkojnë dhe i harxojnë, pra fluturojnë nga Tirana lirë për në Romë, i harxojnë gjithë lekët në Romë dhe kthehen pastaj si pa buksa kur thuhet në Tiranë. Megjithatë un jam e lumtur që të ka qytetar në botë që ky vend i bën të lumtur. Sigurisht Blerina. Ka njerëz që mund të gjejnë lumturi edhe në Kinë dhe në Rusi kur shkojnë si turist. Halli është që ne jemi kinezët e Shqipërisë në këtë rast. Kështu që me ne çdo bëhet është pyetja. Dhe populariteti i Shqipërisë në këtë lloj kategorie njerëzish nuk më duket as pak një gjë e bukur. Tani, a mund të japim disa këshilla se si të kursejmë që nëse duam të shpenzojmë ato para për pushimet e verës, për të shkuar në plazh apo për t'ia çuar Luizit kur dalin nga Big Brother. Ai ke edhe me shkrim sepse un strategjitë e mia të kursimit janë e gruas. Pra, për mua kurse, në kuptimin që un kursej por në udhëheqjen e gruas. Tani un jam njëri i vetëm, kështu që nuk kam grua, nuk di si ta menaxhoj ndryshe, por zbulova që nëse ju doni të kurseni rreth 5.050 euro për 25 javë, un do të tregoj se si ta bëni. Para njëherë duhet keni një rrogë në euro. Ose për ndryshe ta karënsi sa është ajo rroga në euro apo jo? Jo, nuk. Atëherë, ka deri diku karënsi. Para duhet të kesh mjaftueshëm euro për të blerë 100 zarfa, zarfa letre të thjeshtë. Në secilin zarf duhet të shënosh numrin nga 1 tek 100. Dhe në 25 javë, periodikisht 2 herë në javë duhet të tërheqësh nga një zarf. Dhe në bazë të shifrës që shënohet mbi zarf, duhet të fusësh brenda shumën e caktuar të eurove. Pra, si shënon shumat në zarf ti? Ti merr zarfat. A shuma është për zarfin numër 100? Zarfi numër 40. Po. Ti do fusësh 40 euro. Tërheq zarfin numër 40, shkruan fut 40 euro brenda e vendos më njan. Ditën e dytë të javës, tërheq zarfin me 37 euro dhe fut 37 euro. Dhe kështu duhet vazhdosh për 25 javë. Do me thënë, Hilja qëndron që të mos të tërheqësh mbrapë që ato që ke futur në për zarfe. E kuptoj, jo, unë mendoj që Hilja është kjo që ku ti tërheqësh gabimisht për shumë zarfin që shkruan 90 euro, ti realisht kesh 90 euro në xhep. Dhe mos përfundosh që mos përfundosh të fusësh xhinset në zarf sepse kishe bler 90 euro xhinse. A do të kursesh? Në unë po them që në 25 javë, pra 6 muaj e një javë, se si të kursejmë 5050 euro. Nëse kemi një rrogë aq të madhe sa të na teprojnë. Po. Po pse duhet kursejmë në tilla raste? Unë jam totalisht kundër kursimit e dashur Blerina. Më duket një nga politikat më të shpifura njerëzore e fakti që i detyruar të kursesh për një ditë të zezë. Pse mos jetojmë sikur nuk do ketë ditë të zeze? Ne këtu kursejmë për një ditë të zeze, dashur. Sa themi se mos të ndodh kjo dhe mos të ndodh ajo dhe mos të bëhet kështu dhe mos të bëhet ashtu. Një Pino Daniele për ty Blerina. Gjesopac, na kanë mbetur edhe shumë pak minuta pa erë. Gjithë pjesa tjetër e jetës tonë do të jetë një erë të mërshme. Me sa duket, kjo është art beyond, por kemi ka shpresë të botë. Lerina, po shikoja një këtë aktoren Florence Pugh, apo Pugh.
shpug. Varet në shqip, në anglisht, my friend apo. Po do të pyesim my friend, do të pyesim kryeministin sa ai ditë bëj dallimin e fjalëve në nga gjuhën në gjuhë. Po kjo aktoria e atij filmit Little Women, që më duket ka marrë dhe një Oscar ose është nominuar për Oscar. Ka veshur një fustan të bukur. Çanjura. Po ku diun të flas për fustanet e grave të botës? Të hapur, të mbyllur, është, të shkurtër. Është një fustan transparent, si prej tyli më duket mua, me ngjyrë roz. E kuptova ku dalesh. Kuj duken thithka të gjoksit. E kuptova ku doni të dilni të gjithë ju madje. Dhe kjo është pjesë e një lëvizje të ringjallur, fridheni për pra çliro thithkën. Dhe më pëlqen shumë kjo çliro thithkën. Hashtag. Sepse ka një problem shumë të madh me kryesisht me Facebookun dhe Instagramin, po me diskriminimin që i bëhet thithkës së femrës dhe kundrejt thithkës së mashkullit. Si më thën, një mashkull mund të dalë me thithka zhveshur dhe nuk konsiderohet as problem. Po sepse nuk është eksitues. Ndërkohë që Facebooku dhe Instagrami censurojnë një foto të femrës që del ku diun me thithka zhveshur dhe ajo. Kështu që nuk e ka, më fal, nuk e di ti, po un për shkak po të shoh ku diun s'po më kujtohet në një mashkull i ri në moshë, domethënë. Po të shoh një mashkull me thithka, domethënë, ku diun, me trup të bushur, edhe un kam një lloj përndezje. Po. Si më thon, kur shoh bukurinë njerëzore. E qartë. Dhe them, ah, që si jemi gjithë si ky. Ah, që si kam si ky. Tani un nuk kuptoj shqetësimin që kanë njerëzit me thithkat e femrës. Jo, nuk e kanë shqetësim. E kanë përndezje. A quhet përndezje? Po pra, e the vet. Kështu që Facebooku na ruan nga këtë impuls. Po mirë, në qoftë se kemi një kategori shumë madhe njerëzish që përndizen dhe nga thithkat e mashkullit. Pse thithkat e mashkullit lejohen të shfaqen në fotografi në plazh dhe thithkat e femrave nuk lejohen? Nuk e di, mua këtë. Se nuk po flas për ata që janë jo binar. Për ata njerëz cilët sot mendojnë që janë mashkull dhe nesër ndjehen që janë femër. Ka Chloe një përgjigje. A ashtu? Dhe Chloe mendon që është intime. Si kisha menduar kështu? Që meqense ato përdoren për të ushqyer bebet. Un mendoj Chloe pikërisht për faktin që përdoren për të ushqyer bebet. Pra multitasking. Jo, është në fakt qëllimi i vërtet i thithkave në ekzistencë është që të ushqejmë bebet. Po jo, pse burrat se kanë. Po ne pse nuk censurojmë biberonët? Që përdoren po për të ushqyer bebet. Por mua ajo që më vjen në mend Kolo është, pra nëse do ta krahasoja, do ta krahasoja me kulturat. Pa ka turp. A ka turp? A mund Facebooku? Jo, jo. Jo, deja thosha, mund quhet turp produksioni. Një femër e cila ushqen me gjithë mirë në publik, duhet të ketë turp nga kjo? Jo, në Facebook po. Është vetëm po. Kështu që jemi dakord. Un mendoj që është thjesht një tuf njerëzish të cilët në një moment saktuar kanë vendosur që të mos i lejojnë gratë kësaj bote të bëjnë këtë gjë. Po. Dhe i sulbojnë. Dhe madje edhe në mënyrë vulgare. Për rastin kësaj vajze që po të them unë, kësaj Florence Pugut. Pati një sulm shumë të madh ndaj saj online dhe kryesisht ishin meshkuj, të cilët nga ana tjetër paguajnë për të parë pornografi, domethënë në një vend tjetër. Nuk duan ta shohin falas, po thua. Jo, unë nuk kuptoj se çka në tru krimba, çfarë ka brenda trurit të tyre. Gjithsesi, betejën në fitoi, a jemi mund mendoj, të dalim të gjithë tani? Un po lexoj tek The Guardian që ka shumë mundësi që Facebook, pra Meta, ta heq atë blokut. Po sigurisht ai mund të ketë thënë fjalën e vet pozitive në këtë rast. Ta heq bllokimin dhe censurimin që bën thithkave të femrave. Është qartë. Mirë, mua nuk më tundon as ajo e femrës, as ajo e mashkullit, nuk kam asnjë shqetësim nëse i shoh të, pra nëse dikush është duke kërkuar opinionin tim, ë. Në qoftë se dikush është duke kërkuar opinionin tim, të më çon një herë foto të thithkave tua, pastaj do t'jap opinionin tim. Ashtu dhe kështu. Po pra, nëse janë të bukura, mund na e kurseni. Lirojeni thithkën.